Po sigurisht se i lumëtur, në ta nuk jemi 100% lumëtur, sepse i mbëllëm në venin e dytë, por prapë mbetemi brenda objektivave, do më thonë jemi vetëm një pikë largë venit por, dhe jemi edhe pjesë e garës e kupës, dhe më ndojë që sa të jemi brenda objektivave nuk është keshë për neve. Përgatitjet po shkojnë mirë, temperaturat janë pak pa përshtatshme, pra bën pak ftoft për neve, por po shkojnë mirë. Nga dita e hon pritet me fillu edhe me nga 2 stërvitje ndite, pastaj do të vazhdojmë deri me 16 janar të jemi këtu në Drenas. Pastaj me 17 janar udhtojmë për në Antalya të Turqisë, ku besoj do të na presin kushte ndër më të mira të mundshme për një futbollist dhe atje do të qëndrojmë deri me 31 janar ku pas taj do të këthejmë i prapë këtu dhe të, të vazhdojmë përgaditjet për ndeshjën e kupës ndaj Ferizajt. Po, objektivat si gjithmonë, një klub si Ferenik ka objektiv vetëm kupën dhe kampionatin, pra asë në në gjithmon të rëthetë dhe daljen në Evropë. Po, ju premtojmë se dhe të japim maksimumin dhe dhe të bëjmë gjithë që edhe Ferenik pra dhe qëtë jetë i drenosit, a shjaj njërë arenë ndërkomtare. Fëndi, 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 fëndi,